Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i është kundërpërgjigjur kryeministrit Edi Rama lidhur me procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duke akuzuar qeverinë për mungesë transparence dhe pengim të procesit. Në një konferencë për mediat, Berisha deklaroi se në Bruksel funksionon një forum i rëndësishëm i quajtur COELA, ku sipas tij, prej muajsh shqyrtohet raporti për Shqipërinë dhe shtohen vazhdimisht kërkesat ndaj vendit. Që në një forum në Bruksel që quhet COELA, forum shumë serioz, që vizitoi dhe Shqipërinë sa për dijeninë tuaj para 4 muajsh. Erdhën 27 përfaqësues të vendeve anëtare, diplomat, erdhën në Shqipëri nga COELA, i panë gjërat në vend dhe ka kaq muaj që ata mblidhen me përgjegjësinë më të madhe. Raportin për Shqipërinë e shqyrtojnë dhe shtojnë vazhdimisht kërkesa mbi të. Aty është dhe përfaqësuesi i Shqipërisë në ato diskutime. Edi Rama fsheh çdo rekomandim të tyre, fsheh çdo sugjerim të tyre. Kreu i opozitës akuzoi gjithashtu qeverinë se me vendimet e saj po dëmton dhe bllokon rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, duke lidhur procesin e integrimit me çështje të korrupsionit dhe keqeverisjes. Por në Bashkimin Evropian ja mbyllin Shqipërisë ata që mbrojnë vjedhjet e qytetarëve shqiptarë, ata që shndrojnë zgjedhjet në farsë duke shkrirë në një institucionet e shtetit me strukturat e partisë, duke angazhuar bandat dhe kartelet e drogës. Ata janë faktorë që pengojnë dhe vështirësojnë integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ai u ndal dhe te reagimet e fundit të ambasadorëve të vendeve anëtare të BE-s, të cilët dolën në mbrojtje të ambasadorit të BE-s në Shqipëri, Silvio Gonzato, pas deklaratave të mëhershme të kreut të PD-s. Berisha theksoi se respekton institucionet europiane dhe përfaqësuesit diplomatik, por shtoi se nuk do tërhiqet nga qëndrimet e tij kritike. Kam respektin më të madh dhe simpatinë më të madhe për Komisionin Evropian, për ambasador, për përfaqësues të vendeve anëtare, por në mënyrë absolute nuk ka dhe nuk mund të ketë gjë në botë që më pengon mua të denoncoj atë çka unë e konsideroj të papajtueshme, padrejt. Një ditë më parë, ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në Tiranë reaguan publikisht kundër deklaratave të Berishës, duke mbështetur rolin dhe qëndrimet e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian në Shqipëri.